E qartë. Falenderoj Ardit për gjitha informacionet. Shumë faleminderit. Do doja përpara se të ndasha me Arditin, regjia, nëse e kam ende kolegun Ardit Hoxha, të lutem Ardit, përpiqu të më shpjegosh pak takimin që zoti Gazmend Bardhi ka thirrur ditën e sotme dhe që do të zhvillohet në kuvendin e Shqipërisë. Më shpjego pak për çfarë zhvillohet ky takim, kjo mbledhje kryesie dhe cili do të jetë pak a shumë ideja, rezultati që ata duan nxjerrë nga kjo mbledhje. Në fakt, bëhet fjalë vetëm për mbledhjen e parë të dy mbledhjeve që zoti Gazmend Bardhi ka njoftuar se do të organizojë gjatë kësaj jave, e cila premton të jetë vendimtare për fatet e Partisë Demokratike Zyrtare. Si dorela, bëhet fjalë për mbledhjen e grupit parlamentar, i cili në informacionet që un kam, prej pak minuta shpritet të mblidhet në ambientet e godinës së kuvendit ku zhvillohen seancat plenare. Në fakt, si asnjëherë më parë, në fakt, një mbledhje e tillë grupit parlamentar demokrat zhvillohet në këto ambiente, pasi më herët në fakt grupi parlamentar është mbledhur ose në selin e Partisë Demokratike, si atë që është selia qendrore ku sot ndodhet zoti Berisha, apo edhe në zyrat e punës. Gjithashtu ka pasur edhe disa mbledhje në ambientet e kryesisë, por mbledhje në ambientet e godinës së parlamentit ku zhvillohen seancat plenare, grupi parlamentar demokrat të paktën gjatë viteve të fundit nuk ka zhvilluar, dhe kjo do të jetë hera e parë në ndërtimin e Gazmend Bardhit për të parë diskutime që do të zhvillohen në këtë mbledhje parlamentar, të grupit parlamentar, por gjithashtu edhe prania, cilët deputet do të marrin pjesë. Është më pak e vështirë për të verifikuar nga gazetarit në fakt se cili nga deputetët merr pjesë. Përse mjafton të shohësh kush do të jetë në parlament, sa? Në fund të sallës së madhe. Po, nuk është aq e thjeshtë, pasi pjesë e seancës janë edhe deputetët pjesë të grupit parlamentar të zotit Berisha, kështu që mbetet për të parë dhe për të zbuluar pjesëmarrja në këtë mbledhje të grupit parlamentar që zhvillon Gazmend Bardhi, e cila është e para, pasi ditën e nesme zoti Bardhi ka thirrur mbledhjen e një tjetër forumi, këtë herë do të jetë kryesia e Partisë Demokratike, e cila ka lajmëruar mbledhjen në orën 17:00, sigurisht për të diskutuar zhvillimet e brendshme të Partisë Demokratike, ndoshta dhe diskutimin e hapjes së garës për zgjedhjen e kryetarit të ri të Partisë Demokratike apo dhe të strukturave të drejtuese të Partisë Demokratike. Është si e qartë në fakt. Falenderoj Ardi, duke se sot do të ketë mbledhjen e grupit parlamentar Gazmend Bardhi, që për herë të parë do të mbahet brenda ambienteve të kuvendit të Shqipërisë, ndërsa nesër do të jetë mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike. Faleminderit Ardi, mirë.